Польша. Гроб. Пом, гроб, пом. А тевтойна... Повалань. Рези, я потат в тане. Ду, тре, втойна, скин. Наталья Тахири. Кристиано Роналдо. Мирон Джесси, Наталья. Мирон Джесси. Мирон Джесси. А ты получаешь Месси и Роналдо, с испытия я Лионел Месси. Пас на хуцу. Кристиано Роналдо дит ян футболистат мат мирт это джета корраве, кшу че мирт, пер муя мирт и дит. Мирт, талент ян те дит. Так, дит понтор са душ. Се, кайте не си пылчен дикуш тетер, пусто. Куш. Шевченко, гарант пылчен. Кой дит. Se këtë përbëna asë njërët, edhe më njëti. Për ndryshon e kom fillu të qysh prej Shevchenko, së shkollë fillore o bon, me përqy Milanin, edhe kur shkoj me lujtë për Chelsea, ja nisa me Chelsea, po diçka në gjyrat, nuk umë pëlqejshë, ko që zëllë pësha, ko që zëllë pësha, edhe me i ta me Milan. Qysh ke kalu Natali, vi kjendi mirë? Mirë shumë, Katrina, falim detit, shpesoj që dhe jo keni kalu mirë në këtë vikant, që ka qenë imbushur sa dush me ndeshje, e këshu njës me këmbëtare në Kosovës në futbol, e cila ka rritur një fitore me rezultat minimal 1-0 ndaj këmbëtarës Izraelit, e vlefshme kjo pra për kualifikimet në Euro 2024. Fillimi ndeshjes ka qenë pak sa i zbet, me të dy skuadrat pra që ndoshta kanë kërkuar të mos gabojnë, që të mos rrezikojnë, deri sa rasti i parë për Kosovën, që kishte mundur ta bënte gol, ka qenë në minutën e 30, pas një harkimit të Milot Rashicës për Vedat Muriqin, mirë po që edhe portieri me shumë vështërsi e mbrojti atë top. Ndërkaq, vetëm pas 11 minutave, pra në minutën e 21, pra erdhë dhe goli nga Milot Rashica, pra që e dërgoj në avantaj Kosovën, pra 1-0. Pra deri në fund të ndeshjes, Kosova pra e ka menaxhuar shumë mirë, pra që mos të marrë një gol edhe mirë po ashtu edhe mos të bëj gol tjetër, mirë po që prapë se prapë edhe pse pas kësaj fitorie, Kosova gjendet në pozitën e 4-të, ku ka vetëm 10 pikë të grumbulluara dhe gjasat më për kualifikim janë shuar. Në me thonë, hitë s'ka shansa. Jo, më nuk ka shansa. Më në më gëzive që po fitojnë, po jo, diçka ma shumë. Po, edhe kemi Shqipnin që në ka po krenu. Po, Shqipnin atë i ma. Po kalojmë të pjesa e preferuare e Nurit, pjesa tjetër, të basketbolli. Që që a keni njësë mu, që ka të një a njësë me futbol, të basket, jetë a për njësë me boks. E Nurit të pëllëshen boksit. A mu realisht në pëllëshen pikado. Tu i të lypë, në ajdoj pikado, se kom për me. Qa për basketbol? Këtë fundjavë është vëlluar Gjiroja e 8, dhe befasia më e madhe ka ardhur nga vllaznimi Peja. Ndeshje kjo pra që Peja që 7 gjerët më parë do të thot nuk ka pas as edhe një humbje, ka qëndruar pra... A, më në fonda. Krenuar, po më në fond humbje ku vllaznimi fa ka shënuar fitore në 4 të radhazi, dhe kësaj radhe ka mundur pra Pejen vetëm me një pik dalen, pra rezultati ka qenë 199. Wow! Besoj që ka qenë befasia në Shajnuri, ka dhe me shtu në Aysen, nëse veç... Je këtu jënë befasu komplet, pera mi hadari këtë poshtë, këtë trajnerit të pejes, e të poshtë jënë befasu, dhe jo vetëm, jënë befasu krejtë sportdashësit basketbolit, por që vlaznimi dhe njerë pëtërigënë që zbanë me e marë për ekip të dopt, se jënë duke e bo një loj fantastike, për zë vlenë të theksohet që edhe palestra në Gjakov është duke unë strëmbush edhe tifozët e vllaznimit jenë të jep një performansë shumë të mirë. Që thujnë futbol,